fazer o quê? Não acredito, acho só por si. Kisha Luci, mikrofonin me aqel vetëm a i cili dhe me marë fjallën. Dhe më hënë vetë leta nalë mikrofonin kur nuk jena të folë. Që mas për mua. Abedin, e në regu, në regu. Të dashë për po, kolegë të ndëruar. Tash që përdërimi acidit formik për luftimin në Varos është shumë i dobishëm për eliminimin e sama numër të matë të varos cila për fatë kje gjindët në për bletë tona. Une për përdërimin e acidit formik, 60%, spori i siguroj nga të punuar nga truleksi në qese të mbyllura hermetikisht dhe me një dy vrimat e hapura mu këtu mërë në këtë qesin këtu. Dhe, për shëshrit më të vogla, si që janë nukleusit, unë këtu i përdori edhe për bashkësusit e omave, me si përfaqe më të vogël për shkak të vendit, dhe si përfaqe që le menzan, kurse për një shëshri normale, mjafton të jetë në këtë masësi. Duhet të thëmë që masat mbrojtëse përshkak sa citi për me kështë një helm, duhet të pasë shumë kujdes në përdorimin e tine, sidomos me mbrojtje personale, gjatë punës. Nëse kemi bo pregatitjen e këty në truleksave, dhe në këtu duhet të vendoset acidi formik, duhet siguru edhe shiringun adekvat, për momentin, unë kam i shiring 50 ml. Acidin formik duhet me përdor në atë periud pranverore, kur temperaturat e jashtit nuk arrin bi 30 gradë. Dhe thot, periuda nga 17, 20, 24, ose deri në 30 gradë, është më mira për përdorimin e këti acidit formik. Acidin formik duhet të jetë sa më i ftoftë, dhe para prakisht mos ishte vendoset në një frigorifer jo familjar që përdoret ushqimet mbrenda, që ka ushqime, por frigorifer, unë si që kam unë këtu këtë farë zyrën time, i vendosin një ditë dy për para që të jetë sa më i ftoftë. Për shkak që avullimi i acidit formik të jetë sa më nga dashëm në shëshrinë e vletës. Që të dim që acidi formik, nëse avullohet shumë shpejt në shëshrinë e vletës, atëherë ka gjasat të shumëta që aroma në koshere, era në koshere të ndryshoj dhe të jambun fermonin, erën e fermonis të mbretreshës. Dhe kështu që mund të ndodhë që vetë qëshëria e bletës e mbytë mbretreshën e vetë, përshka këtë lirimit e shumët të acidit formik mrena në koshere. Për këtë arsye, kujtes, parësish për forcës e bletës dhe temperaturave të jashtme që të vendoset edhe sasia adekuate e acidit formik. Unë tashme qëllim, nuk përdu me hap acidin dhe të mbushi shiringun, përta se nuk, për momentin nuk i kam dorzat. Dorzat kështë qenë mirë që të këtë maska, mbrojtëse të organeve të frimorjes, po edhe syve, dhe gjithmonë duke pas kujdes që mos të vjen deri në kontakt me të kurën apo pjesë të ekspozuar të hapura. Acidi formik mund të vendoset paraprakisht në këto trulleksa, ashtu e quim,
larg bledve, apo mund të praktikohet edhe të vendoset trullekësi në shoshrinë e bletës, mbi korniza, me vrim të hapur në sipërfaqen e nord, dhe tani, varësisht prej forcës së bletës, shiringu qilin e kemi mbush 50 ml, dojna me vendos 25 apo 30 ml. Kuptohet shoqit më të forta, vendosëm sasin më të modhe të acidit në këto trullekësa. Ky acid do të lirohet, do të avullon me një po do shta për disa dit dhe do të ketë efektin e eliminimit të varozës po dikun bi 90%. Oshtë ma pak i kushtushëm me një liter acid formike mund të trajtohen kunder varoz 30-20 shështi bletës. E njëta gjau mund të përseritet poko pas 2 jove vetëm me morjen e acidit shiringut me veti mosat brojtje dhe duke ja imponue, duke ja vendosë acidin mbi mrena në këtë si përfaqen e saj. Gëtar të ndërru, përshka të lirimit të erës, cilën hevi që ka acidi, ndodhë shumë shpesh që bletë të bëjnë izolimin e këty në brimave të hapura, pikisht me propolis, pikisht mos lejimin e lirimit të tina nga këtë rulleks. Në të roste, ne vetëm marëm dhe prapi i hapun të brima dhe vendosëm acidin. Kur duhet të vendoset sasia tjetër, varet merët lishëm të rulleksi dhe shikohet se është i tharë, është tërë, apo është i langët. Nësë është i langët, atër i lëmë dhe njësa dhe tjera. Për vendosjen dhe trajtimin me acid formik, ekzistojnë edhe pajisjet emë të ndryshme që latë vendose në korniz, në kornizën zakonisht të fundit, dhe bëhet trajtimi një njëjtë. Këtë deshtat të thamë përshkak që një numër i madhë bletarve, duke me ndu që është kjo te për shumë e rrezikshme, nuk e praktikojnë këtë, por i mësue vetëm të blenë shkopit e gaqëm dhe të vendosin në bletë, qoftë nga një apo dy shkopit. Dhe përdorimi i rregullt të i vetëm shkopinjve, krijohet edhe imuniteti edhe rezistenca e tyne varros. Prandaj, çka duhet ndërmorë nesi e futim përdorim këtë acidin, që këtë veprimtari të bëjmë rrëpsisht me gjitha masat të sigurisë personale dhe të familjes. Po është rrëpsisht e ndaluar që këtë acid të përdorim dhe të bëjmë përgatitjen e tina në kuzhina, në vend ku qëndrojnë fëmijët, Zoti na ruaj me lënë edhe në afërsitë e prekjes së fëmijëve. Acidin duhet sigurisht gjithsesi që mos me ardhë fëmijët kontakt në asnjë moment. Nëse ka pyetje, mund të bëni pyetje, do të tentoj të përgjigjem. Mirëmëngjes, Orna. Çeli mikrofonin vet ashtu. Vrimat apo shka korniza apo lart nga kapaku? Lart nga kapaku. Mililitra, sa mililitra për një koshere mesatare, po të fuqishme? Por e zakonisht i vendosi 30 mililitra. 30 mililitra. Tash kjo koha që është tani, kjo java që vjen, që është në vazhdim ndër 30 grad, tash është koha ideale, me sa kuptova. Po, tash është momentalisht periudha e bledhjes së nektarit të akacies tek ne, nuk i vendosëm, po këtë punë kemi veprimtari e kemi kryer gjatë muajit prill. Por okay. Zakonisht temperaturat janë të ulta. Dhe efikasiteti është shumë i mirë. Nuk shohim zotrinos mirë. E përdorim këtë punë, e bëjmë gjatë muajit prill, ne në për letishtet tona nuk do të shohim bletë duke ecur në për si përfaqet e tokës dhe duke mos plotëruar. Të e garantoj. Kurse përdorimi shkopinve
edhe ajo është i mirë, sigurisht që ka kapacitetin e vet, por është më i kushtueshëm për ata që kanë numër të madh të bletë. Nuk e dëmton mjaltin me sa di, acidi është acid organik. Acidi është bletë desinfektuese dhe i kosherës dhe i dyllit dhe i gjitha, nuk ka ndikim negativ në mjalt. Po, çato, do të them se tani nëse ta duam ta aplikojmë këtë, se për shkakun unë këtë e aplikoj në gusht faktikisht dhe aplikojmë një metodë tjetër krejtësisht, po aplikoj metodën shok që brenda 2 orëve të reagoj. Po, nëse është metodë tjetër ajo pas kryerjes. Në metodë përdorimit të acidit ndodh që të keni humbje të treshave? Për 2-5% jam i përgatitur. Kështu që ajo ndodh, po për 2-5% jam i përgatitur, kështu që se kam shumë problem. Ajo është e vërtet, pa tjetër, se s'ke ku i hika saj ataj metode, shka ku ishi i madhësisë së shoqërisë, edhe nuk mund t'ja dish limitin, mund t'i hedhësh 3 ml, 5 ml më tepër, dhe ajo e dëmton omën, si zakonisht. E dëmton omën, sidomos kontakt me trupin omën, se dëmton 100%, Por ka ndodhë zotrinë Osmir për shkak gabimeve, mos tam teknike, mos gjatë mbushjes me acetin e trulesave, ka ndodhë që këtë trulese kom përgatit për një shoqëri të fortë apo shoqëri të mesme dhe e kom vendos tek nukleusit të 6 kunis dhe pas 2 ore nukleusi ka dole ka shu kosherën, ka met jashtë, këtë ju ka kapë kosherët dhe e kom bo një gabim. Lëshime teknika, ato janë kështu që për 2-3-5% duhet jemi përgatitur në këtë rast, në qoftë se duam të bëjmë ndonjë trajtim organik. Faleminderit, premje. Po, do Dria Bedin. Po, po. Falenderoj për leksionin që na dhe. Desha të di si e ul përqindjen nga 85% që ka acidi formik, e çon në 65%. Gjove? Nuk të edhe njerë nëse s'ko mësime përserit. Si e bën ulljen e përqindjes të acidit formik? Nga 85%, se acidit formik në përgjësia e 85%. Dhe duhet të aqojmë në 65%. Sta mililitra ujë i luar jetë? Pa, duhet logarit këtë, po unë zakonisht me qenë se teknik ka acid për mirë 60% nuk më ndodhë, por vitet më heshme ka pos roste kur këm përdore dhe acidin për mirë 85%, po nëse asoj shoqëri është deshti ja për më dikun 30 ml me acidin për mirë 85%, atër e kemi dhonë 20 ml. E kemi zvogluës acidin e dhënjës e acidin. Shka se reagimi nuk është i një. Në deta që të sqarohen më shumë bletarë, sepse 85% dhe 60%. Dhe 85% që në që pesh 3 litra, atëra jo blet do të alëqoj, kolonit do të alëqoj, zjojnë do të alë jashtë. Sinqerisht, shumë pak këm përdur 85%, por e këm dhonë sasin më të vogël se këm di që është efikasiteti ose ndikimi për të keq, më i madh 85% dhe vjeta e ka shumë këshirë. Mirë brama. Më ka ndodhur dhe mua, pas. Mirë brama. Përshëndetje, zotrinë dërëvër. Mirë brama, mirë se edhe. Përshëndetje, zotria Bedin. Po, në zotri Bujar. Përshëndetje për të gjithë, do të ndërhyjnë temën që u biseduar tash sa i përket acidit formik. Po. Se vllakëzimi kërkoj si e zbret, do më thonë, përshini nga 85% në 60%. Mua më ka ndodhur të blej acid formik në dyqan bletarie në Prizren. Dhe din si kështë në Prizren. Në Prizren. Dhe din si kështë zbritaj. Kështë marrë një kimike dhe kështë fshinë 85% dhe kështë bërë 60%. Zbritje e trektare, o zbritje kjo. Po, tash unë fillova fatë mirësisht. Do me thërë, edhe ne mund të akthejmë shumë. Po, ashtu e kthejnë ata. Po, unë me qenë se i hova glicerin bimore për ta zbuti qik, se edhe mua më doli familja gjithë jashtë. Unë e di për qikë, po tash në fundot e edhe.
Edhe nga i moment nuk e përdori acidin formik. Nuk mund të them se nuk është i efektshëm, se në Itali përdorët, po përdorët në njërën tjetër, do më thonë nga e kundrëta, nga poshtë lartë. Se këta i kanë koshirët që janë me antivarovë, me ato... So, e vendosin në anë, nësi përfojë, e vendosin në anë, po? Jo, i kanë ato pjeset e me tene që do më thonë poshtë, po. Në atë pjesën ku hidhët, ku bjerë varovë poshtë. Aty hidhët një, themi, sfungjer, që është për thithjen e lakshtis, dhe aty hidhët me shiring, do më thonë, po këtu doza unë, ju që tha 30 ml, nuk përkon me këto të italianëve, këtu përdorin 300 ml për koshkere. Acid formik 60%. Do më thonë, e hedhin aty, e hedhin, dhe por sa është tretur, do më thonë, është avulluar, se këtu temperaturët janë më të larta, e hedh prapë. Dhe kur më rrinë në 300 ml, se janë edhe ato plastikat që i vendosën kosherës sipër, me avullin, kthehet kapaku kundra, dhe futet ajo sipër kornizave. Ka ato sfungjerat ku futet aty, do më thonë, duat avullimi i saj, edhe nuk mund ta kapin me propolis gjithë ato. Do më thonë, po shumica bletarëve vëprojnë nga poshtë. Po, në që se keni kosherët me rjetat të metalit, i korredon gjitha, do më thonë aty, do 2-3 vite të ndronë, nuk, o rjetat, o të ngjyrosëm. Aty është bëhet një korrezion i papar, është i korredon gjitha. Unë nuk mendoj se ka dikush koshere me rjetat plastikës, që e bën trajtimin për varroa. Do më thonë, bën korrodimin komplet pjesëve metalike. Zotëri Buja, unë i përdori këtë metodë dhe nëse duhe fillim në prilit deri, pra fërsisht këtë periud, dhe kënë deri ka mesi i mojt, e përfundoj edhe se cila shëshëri e bletës paku 90 ml, 110 ml i vendosi Naturlex dhe nuk ka probleme, dhe thë që nuk ka varo në përblet, por është duk shumë më pak se sa vendosja shkopive që i bëjmë. Dhe një pyetje tjetër? Ujarë. Unë kam përdorur acidi formik kështu nga poshtë. Ne kam 2 ml për 10 rrugëmizë, domethënë 2.2 ml për rrugëmizë. Po. Dhe temperatura ka qenë rreth 28 deri në 30 gradë dhe bleta ka dalë jashtë. Dhe ka hyrë të nesme në mëngjes. Dersa përqindjen e uljes të acidit formik nga 85% në 60% e kam zbutur me 234 ml ujë të distiluar. Kalon nga 85% në 60%. Ndërsa unë e kam zbritur me glicerin bimore, që i përdhe dhe shiritat në oksalik, ajo i ndimon që mos të avullohet shumë shpejt. Do thotë se këtu temperaturët kemi me të larta, do thotë pas 2 ditësh, po t'i hedhesh edhe 100 ml, ti avullohet për 2 ditë. Edhe familja jo që të del jashtë, po i komplet. Bashkë. Se avullohet me njëherë ajo. Me glicerin bimore, dhe më thonë, nuk avullohet lehtë, edhe trajtimi është më i efektshëm. Ndërsa një pyetje tjetër për punën e fekundimit të mëmave, a jeni ndjeni se mbretëreshë shkon gjën në 80 km për fekundim? Sa? 80 km. Unë di që 12 km po sigurt. Për 12 km... Unë kam lexuar në literaturë italiane që mbretëreshë shkon gjën në 80 km, nuk është detyrimisht shkoj ajo gjën 80 km, po më qenë se unë këtu kam raste kur janë fekunduar mbretëreshët, në janar, në 10 orë, në 9 orë, kur nuk ka pas meshkuj në mbletishtë. Ka këtu zonë që janë më të ngrohta që borë, themi, nuk e di si është, dhe më përkon më atë që thot 80 km, gjën 80 km, mbretëreshët është fekunduar. Edhe ka qenë shumë efikase. Zotri Bujar, unë e këmë cek edhe në divan edhe me të vërtet i këmë brejt edhe këmë përcjel gjatë punës time shumë vjeqe që fluturimi i mbretreshes në kërë ka dollë fukundim ka zgjatë dikun ka 20 minuta, 22 minuta dhe është këthi. Shumit e fënë është tonë. Shumit e fënë e tonë. Po. Dhe më thonë, unë mendoj, a mund mbretreshe 80 km t'i bëj për 20 edhe të fekundohet edhe jo. Për këthej për 20 minuta? Aty është? Jo, mendoj që jo. Edhe më këtë si fetur në me. Jo. Gjarë, 80 km
Edhe tren ekspres tjetë. Se ndoshta po bën çiki bezdis apo bëj pyetje pa zotri Bujar. Po diskutim i lirash. Ligjëratën e fundit zotri Bujar vetëm ato që na ke treguar për ato feromonë. Bibos. E bash që don shumë përshtypje pozitive dhe kur gjatë punës sot me bletë të çati kisha pasur ato feromonë që ke treguar ti për me ngrit në katin e dytë apo. Është një qik transporti problem, se këtu në Itali nuk e kemi problem, dhe më thonë më ato kompani që janë që bëjnë transportin më rëna 28 orëve, dhe më thonë shumica kanë edhe transport gratis, po për transportu të këne është qik vështirë, o të kesh dikën që të sjell, dhe më thonë që vjen personalisht, se 12 euro, 60 cent, 5 shirit, që nga një shirit mund bleta që tjetë themi një 60-70 mijë mist ket mund ta mbush kartën për 10 ditë nat. Un se zotria e nderuar aty tha un nuk ju besoj këtyre, nuk ju besoj, un flas nga domethënë praktika që kam provuar vet. Nuk dua të ndërhyj që thot nuk bën apo nuk po bëj publicitet un se nuk e njoh atë kompaninë që kam ble. Po më qenë se i kam lexuar ato se për çfarë përdorët kur familja është në gjendje që të shkatërrohet, domethënë është gjithë bletët mashkullorë janë paraqitur aty dhe ke në gjithë anët vezë për ta pështuar familjen duhet të jesh çik jo 30 apo 40 vjet eksperiencë mbletari që ta pështosh atë bletë. Po nuk mund ta pështosh fare aty edhe në kapak mund të gjesh vezë mashkullore. Atëherë e fut atë. Mbrenda 3 ore shkon ti dhe nuk sheh vezë më që bën vezë. Fillojnë të cilën mjaltë. Bujar. Krejet komplet puna. Bujar. Të shfarë lërgjës. Ju përshëndesire për temën që keni kap tani. Përshëndes dhe Abedinin. Po erë dhe rrgjës të shti. Ju kam djek gjatë gjithë zoomit. Po. Përse për këtë fekundimit mëmove. Po. Dhe në vitet dëvën. Studimet që janë bërë 60 sa 87 kanë qenë hamendsu që fekondimet ndodhshin 15 deri në 30 metra larg parkut, sepse njerëzit shifnin kometën e meshkujve që e quajnë këto ose grumin e meshkujve që i qepeshin mbretëreshës mbrapa. Ndërsa nga studimet e fundit që largësi po më shumë se 30 metra. Tani, lartësia supozohet që ishte 15-20 metra mbi park, mbi kosheret. Në studimet e fundit që ka bërë një Berkeley Jensen e ka i, a i ka bërë 3 vjetë studime, ku i ka vendos mikroqipa mbretreshave dhe meshkujve, dhe si pas analizeve të ADN-s që ka bërë, ka dalë që mesatarja e fekundimit mbretreshave është 7.5 km mesatarja. Mund pra ka pas mbretëreshë nga ato që kanë shkuar edhe më larg, por që ka pas edhe nga ato që kanë qenë nën këtë rrezik. Kurse meshkujt janë vërejt të vdekur deri në 15 km larg kosherës më. Pra, nuk ka shanse që një mbretëresh për mua. Nuk ka shanse që një mbretëresh të mbarset me meshkujt e një parku vet. Janë shumë të ulta. Pasi të regon që edhe kur din nga nukleuzi apo nga kosherja më, mbretëresha ikën si vjedhurazi bashkë me mizat, pra dalin dhe mizat me një shpeci skëter, dhe dalin dhe i grumulli i mizash që e shoqërojnë dresa lërgot nga parku. Kam një shok më falë bujar. Po? Eta ju kam 35-25. Mua më kanë ndoftaja e njëti Ervis me di oranli nga plasa bëndre mbretresha ka qenë nga të parë që bëndre mbretresha e kam gju, nuk e njofë e kam gju e kam gju, thëmë edhe me di po, edhe më tregon të që në vetë teljet e ta në më thëmë në kohën e Moniz ishte me parë në qafë qartë e rsekës
edhe zbrita nga makina ta e duke shkuar për në park, park të rreth 1 km më larg, park mbretëresh ta që erdi dhe i soli blatët, ata me i shkujt i gjit i përplasin ujë. Erdi, përplasin ujë dhe unë gjit, edhe i ku. Tu me i shkujt unë bytën ujë, i fute në përfera në për ujë. Po sepse mbretëresh në futur... Fluturon shumë më shpejt se sa meshkujt. Pastaj ne kemi raste ku në nukleus dhe fekundimit gjem një ditë bukur ku mbretëresha është kthyer me organin e fundit me vete, që ka ngel nga mashkulli i fundit, gjen dhe 30 meshkuj tjerë, 40 meshkuj tjerë merren një mini nukleus, e kupton? Pse sa sepse meshkujt pranohen nga bletët dhe vinin futen si mbas aromës, i futen kosherë dhe rrin për një farë kohë të shkurtër, pastaj marrot ciklet e tyre. Je njësh i visi. Njësh i njësh. Po, edhe për dozat e formikut, është për të habit fakti, o bojar që i kam lexuar në Itali fillon nga 120 cc ose miligram. Edhe jam, është për të habit që Shqipëria, me laf, edhe pse është formik 60, e përdorin 3 herë ose 4 herë më pak, nuk e di pse. Edhe acidin oksalik. E njëta. Acidi oksalik është reduktu për shkak të kësaj 15% që të kosherës që është më e madhe, kupton. Ajo dadanti, sepse dozat klasike që janë sot dy nga Zvicra janë përshtatë si mas dadantit. Normal, edhe o formiku datan blat e langstrotit. Unë shkoj në këtë njërë, Ervis. 3.5 ml për rrugë mijës në langstrot. Po, edhe 5 në datan. Do të kesh parasysh se kur ke lagstrotin me dy kate, do më thonë, edhe aty ke blet, do të thotë sa gjysma asaj poshtë, mund të shkosh lirish me 5%. Po me qënë se i prek, 5 ml i prek gjitha, do më thonë presioni është më lartë. Atër, më mira është 3.5 ml për rrugë mijis, lagstrot në dhe 5 ml për rrugë mijis në datën blatë. Pa tjetër. Se por në qëtë këtë dosë nuk ka kur far efekti. Unë kam të gjurë në Kosovë, thot, me 40 ml, dhe më thonë, me 40 gram oksalik, e pregatit të më shrupin që unë nuk e di. Shiko, edhe në Tiranë, ose në Shqipëri, ekzistojnë doza, jo të dikush me 20 gram, jo me 80 gram, jo me 33 gram, se nuk e di fare se ku i gjenë, që bëjnë mjekimin radikal dimror. Po faktikisht me plumë Aleksin, plumë nuk bënë doze, edhe në recet nuk e lëshon as kujt, 900 gram acid, 1 litër sheqer, 1 kg sheqer dhe 1 litër ujë. Unë kam akoma recetën e doktor Plumit të dhënë para 10-15 vjetësh. E kam në blok. E kam posur 100. Po sepse kam Plumi ka eksperimentuar me bletët e veta që ka dalë tek ajo dozë oksim. Po. Kurse formiku nuk e zëvendëson, sado që ta ulim, ta zvoglojmë langstrotin e krahasim me dadantin, prapë është pak 20 ose 30 cc për një herë. Në një ditë torniza 22 ml idhet e hedhim ne këtu në Shqipëri, ndërsa 120 ml është shumë, as 10 pishim shumë. Po pra ne të them, nuk e justifiko. Ore, Italia është këtë 300-400 më. Mendoj që mvaret nga mënyra e hedhjes, se në qoftë se është në ato plastikat që kanë me lëshimin sipas asaj sa kohë do të vazhdojë, atëherë 300 ml hudhet e zgjat një muaj. Ndërsa ne boksët në shëmhedhje. 2 ml, do të thonë 2 ml për rrugë mize, po duke e përsërit në 7 ditë, 8 ditë. Unë e përsëriti komplet 24 herë, do të thonë 24 ditë, që i bie do të thonë 4 herë. 4x7 28, që të kapi edhe meshkujt, normal. Më thonë 4x20 ml i bie diku 80 ml përdori gjatë një cikli komplet. Po, patjetër, por ndonjë kom, se italianët i përdorin ato plastika që i vendojnë në rom brenda dhe i shtyrin ai 300 ml dhe shkon për një muaj. Boksët në Nation Haterit, por jo të gjithë e përdorin kështu, sepse jo të gjithë. Pjesa më e madhe e përdorin si thot bojari, duke tërhequr ato barrorë me ato pecetat që fshim ta plurat ne. Ja hullin me shiring, dhe jo një shiring 5 vjeçë, po hullin 3 shiringa. Edhe këtu duhet kemi diçka tjetër parasysh, se duke ditë se acidi formik është më i rëndë se ajri, edhe shkon vertikalisht e poshtë. Kjo që thot bojari nga poshtë, prandaj ndoshta hedhin më tepër sasi që
me qarkullimin e aerit bletët ta marrin lart. Tash këtu nuk e kam të qartë, ndoshta edhe ajo mund të jetë. Se shkakoi studim shkencor, është shkenca ka vërtetuar që domethënë shkon nga poshtë. Nga lart poshtë. Po, janë më rëndë. Nga lart poshtë, edhe prandaj ata i vendojnë 300 ml poshtë që të ketë më shumë jetë gjatësi dhe bletët me qarkullim me qarkullimin e aerit ta marrin lart, faktikisht duke marr oksigjenin që i bie. Ja, mos ngatrojmë infot. Jo, marrë nga temperaturë. Marrë nga temperaturë me juve për arsye se unë e ceka që gjatë një ciklit, unë duke përdor 3 herë ka 30 ml, do të 100 ml, 90 ml përdori. Që ti prafërsisht 120 ml përdor për një cikl, mendoj që është i mjaftueshëm, por këtu me të vërtet duhet pas kujdes forcën e bletës për sa rrugë mizë, dhe unë pibjen dikun ka 3 ml për rrugë mizë, dikun a 2.5, dikush 3, dikush 3 gjys, ose edhe 5 ml. Kusht si sa ke biseda edhe për acidin oksalik, të ne i marrën paketimin nga prodhusi i acidit oksalik, vinë paketimi original 35 gram për acid oksalik, 600 ml uj dhe 600 gram sheqer. Dhe e bëjmë përzirën e tina dhe në atë mënyrë përdorëm acidin oksalik. Gjatë edhe dikun 5 ml për rrugë mis, varsi sa, so, ka shqria rrugë mis, na që dhe i hudhëm acid oksalik edhe këtë e bëjmë vetëm gjatë mundit mujtë në antorë dhe pjesës dhe torit. Me kush që tjetë kua pak me djela, po nësë ketë edna, nësë tjetë shumë fëta. Dhe acidin oksalit në gjendje sa më të grot, mos jetë shumë me temperaturë të ullë, për mos me bo ullin e temperaturës të kletën. Kjo ishte. Prodhue, këtu për shumë, unë i besoj plotësisht 100% idesë për së doktor Plum Aleksit, shka kusë ndoshta e ka analizu fuqin e ati acidit oksalik që shitet. Se trektarët që thamë parës edhe me bujarin, ata mund të abujnë shtesë edhe ti mendojmë neve se 35 gram të na krye punë, për në që së është i pasër ose në që së është 100%. E në që se trektarët kanë bënë shtesa, si që kanë bënë të këto produkte tjera, si për shumë këto vitet e fundit që bëhet të këj, qka i thojnë këtë i trajtimit të sërve kjo me pika edhe me top. Dhe dhe më thonë, ja kanë hupë fuqin, duke shtu ma tepër se sa ajo, 20% që i thuhet, por nuk ka së 2% brenda. Kjo TikToku që i thonë tash. Ska pas efekt si vjetë, ska pas se trektia e ka bot vetëm. Dhe prandaj, studimit të doktorit që 100 gram që atëherë i bie që tjetë aji reali 35-ës që është bërë në kohrat e vjetrat pak të në. Doza me 100 ml dhe 1 kg është doza klasika italiane që o do nësë mirë. Doza klasika, dhe më thonë, është doza përcaktume për herë të parë për Italinë dhe është 5 ml rrugë për një rrugë mizët të adamtit. Pastaj, ka dhe doza tjera që janë më të leta. Më të leta, po nuk të siguron atë kush. Prap janë të lejume të dalme nga Zvicra, nga organet e Zvicrës si doza, por që më korrekte dhe më aplikueshme për mua, mendoj që është kjo me 100, sepse edhe sheqeri që hidhet nuk hidhet se do ta pi bletë atë acidin. Sheqeri ka rolin e ngjitësit. Për të ngjitur, po. Po, tani kanë po e ndryshojnë, po shtojnë dhe në këto përdorimet e fundit po shtojnë dhe glicerinën për të pas efekt akoma më ngjitës tek bleta. Edhe glicerinën bimore. Për bletën. Që shkon një apet. Pastaj, sa për produktet që vinë nga, që nga të regojë dhe doktor Rogimnella atitet të atit. Rëvis, du të teki këtu se glicerina primore, se ka, nuk po duhet përmendemra, kanë bletë glicerin të baterive, makinave, pa djenin e tyre. Duhet të cekur. Është ushqimore. Jo, glicerin ushqimore. Jo, për glicerin ushqimore kështë thonë. E mos marim kodi e makinave. Jo, glicerin bimore kodi E422. Duhet pa tjetër glicerin bimore E422. E shkrujt,
Do të thotë se aty bëhet gabim i madh, se ti pastaj djeg bletët. Jo, jo, flasim për glicerinë ushqimore. Jo, jo me ose glicerinë vegetale, domethënë vegetale po, po, po. Ku blehet kjo domatë? Mund ta qesh në farmaci, mund ta përsëritësh në internet, mund ta gjesh gjithkund. Domethënë mos mirë... mos ta kërkojmë në për ushqimore, kështu që nuk është aty. Jo, jo, në ushqimore jo. Jo se mund të ta pish, po nuk nevojitet atje se nuk ka njohuri askush në farmaci se i nevojitet për të përgatitur ilaçet ato që i bëjnë, kështu që aty mund ta gjen lirisht. Ose në farmaci të një, në ka farmaci njerëzish që e kanë bujar. Po, unë e kam bler në farmaci. Po, farmaci njerëzish. Po kushton më shumë farmaci njerëzish. Kushton më shumë aty, domethënë unë e kam bler para 2 vite 13 euro 1 kg, domethënë 1 kg bjerë mbi 1 litra. Ka ty cekë të duhet përdor 1 kg, jo 1 litr. Po në Shmiri mund të gjejë kollaj në Maqedoni apo? Në Maqedoni liris mund ta gjej. Në kohë ka pak problem. E kisha fjalën ata kërkojmë në market apo në farmaci, kështu që në markete, në markete sunë gjën dot. Shkon në farmaci, nëse nuk e ka i ta sjell për 2-3 ditë, se kanë në farmaci në qendrore, thotë kërken kërkesë e 422 ajo është. Meqense në mund ta përsisni në internet, keni nga Gjermania 5 litër i sjellin për 33 euro. Domthonë nga Gjermania e pastër për 33 euro 5 litra. Domthonë transporti gratis. Ta hapim një temë për idenë e acidit formik, po me gelatin, me gel. Ka një metodë është duke praktiku një shoku im Maqedon këtu, ka bërë disa studime me kanadezët, edhe ajo është në përfundim gati, si vjet do e përdori ato, me gel, është gelatin për gelatin ushqimore. Shka i thot shkaku se mund të vëndohet edhe në temperaturat e larta, si që janë kori gushtu kur përfundojmë me vjelje neve, edhe thot që avullon shumë nga dal, shkaku i gelatinës. Nuk kam provuar, si vjet do e provoj, kështu që e ka bërë dhe Brunga. E ka bërë dhe Rudi Brunga vjet e ka provuar. Ky tani ka filluar, domethënë, janë studime kanadezët e kanë përdorur, me ata ka komunikuar diçka, e tash si vjet do ta shoh çka si provoj do të jetë. Po aty duhet të jenë shumë faktorë. Të kesh temperaturën që mbretëron. Se nuk mund ta kesh ti për shembull çdo herë 25 gradë Celsius çdo ditë. Edhe ajo, nëse 2 ditë bjerë shi, temperatura zbret, ajo nuk mund ta vullohet ashtu siç dëshirojmë ne, edhe aty mund të ketë nat 2 ditë që aty gjen hapësirë varroa. Do të mund të jetë thik me dy teha. Por ta përgatitur gjë të tillë. Pak problemi. Nëse është domethënë pa gjell, pa domthon efekt është më i madh. Po gjithmonë luajnë rolin e vetë temperaturës. Për atë që është shumë i ka shumë punë. Zotri Abedini ndoshta ka shumë kohë lirë, edhe mund të merret me ka pas sukses, se kjo është shumë e lodhshme. Bujare, kemi pa tjetër se jemi të organike, prandaj, jemi të bletaria organike, prandaj e kemi pa tjetër, oksalikun o formikun, edhe s'kemi asgjë tjetër si alternativë. Ose amitrazin. Po këtu e kemi kretë problemi se jemi duke u largu komplet nga i trajtim, sa janë shumë i kolaj që me top aty për gjysore në shimë koshere edhe jenë regu. Po ajo është, po në Amerikë është vërtetuar së fundmi se ajo është kancerogene. Në vitin 1994 në studim suedez, edhe e kam studimin të publikuar e ka. Që është kancerogen edhe ne nuk po i shesim klientit mjalt, atër po i shesim kancer. Lena më bëja, mos e fut këtë më ka vënë. Jo, jo, ta them këtu. Në Itali, ta them, jenë këthyrë prapë të amitrazi italianët. Se kanë humbit më vatë bledëve. Kapivari. Apivari, dhe më thonë, vetëm apitrazin. Në ndryshime. Apitrazin e ke këtu, apitrazin në reklamën në televizionën, bënë gjithë do ditë, dhe më thonë se kanë humbjet më vatë vitëve. Tash, do bëtë provë 5-6 vite, si për agon ky, që ose nuk ka humbje si vitë tjera, atër e fusim. Orë bujarë, ti e koma kujton, ose pretendon se apitrazi apo apivari do japi rezultat në Shqipëri,
Këtu e kanë labletën në dushë, këtu e në duhet përdor një quhet vapkozin, futu dhe ose shkon farmaci veterinare, shko kërkoje, por nuk ka dhënë për bletë, thati më vrit mu. Është një produkt quhet vapkozin, i ka me deve, me tigër, me ari, ku di gjithë gjitha kafshët i ka mrena, është amitraz 20% që është. Edhe ti pretendon që do të, sepse tiktaku është i keqë, po është 12.7% duket. Më i lehtë. Kurse kjo është 20% që po e përdojnë këtë bletët më lapëta. Po i lajnë bletët me të. Edhe pretendojnë pasaj që momat ketë pjelloria, po pëse ndronë momat, po pëse ndëmëtonë momat. Jo, po fajnë ja vendosën diku tjetër, jo ti. Se në Shqipëra në kemi në gendë, dhe më thonë, ishte kuj, apo ishte ajë, gjithmonë i hedhë i pajnë diku, jo ati medikamentet që e morëm atje. Sa të nuk duhet e forë. Këto mje që nuk e jabin dhe nga goja me pipëre. Nga goja, gjëna, visi. Po, të gjoj, të gjoj. Ja, karën zjarë, se nuk mbytet nga goja. Se ajo, se mera atë, ajrin nga goja. Po, po. As blejta, as varo. Unë isha kurioz, atë se kam përdora si herë më burë në kur një jetën tim, atë mitakun, se po e shofë të 2021, ako më reklamot mitak. Ore, si do lindë. E më komerciale ajo është, tash, mitas, na mitras, mitak, tiktak, të ju në Shqipëri i përdoret, të na mitak e përdorin ma dhe për të nas. Prodhim sërbë që është. Do të rinë së njërë, që arme di kini për këtë preparatë. Dhe a, bo, sa kam qenë të folë api varoli? Sa kam qenë të folë? Jo, se kam të një origjune. A di që është? Ato janë ca hapa që digjen, morin flak, edhe duhet me dikën koshere, me majtë koshere një 15 minuta mëll, edhe qarën trupi rëzone, amitraz kam rënë edhe jo. Letashofi abedini, 12.5%, 12.7%, se shkën pra. Po, unë e këto, jënë funizu me këto të kë zëtri prajnë pepa në lirë. Po, a i ka, se mos është live ne dhe ingil hatre, a i ka fut, se i herë fola kundra këtyre që është kancerogen. Jo, jo, në që se shkru në aty që ka mitras, nuk kemi ne qka e marim qafas njërin, qka shkru në medikamentin nga mraba për bërja. Po, kam ne dhejmë dytë notës, të më më abetin me komente me gjona, se ishte ky që i fusten në Shqipëri. Mu më pengojnë produktet të cilet nuk kanë mbrapa të shkruar përbërjen. Si puna e flumetrinës që doli dy vitet e fundit të goldat e Turqis. Ata kanë flumetrinë, duhet të kemi të kjartë që kanë në dozën e lejuar, 3.2 gram që është. Po të pak të nështë flumetrinë, a ka rësit? Shikor, gjitha, edhe janë dhe të shirit atje që përqarkullojnë Kosovë, që i shafë që bërë reklam, edhe ato, produkte në emrën e fundit që shkruin të përmbajtje shiritit është flumetrinë. Ej, lese sa uqova e drodha burë, për ne e pa dhe me lë kamrë, se po të dridhësht e cigare. O, visi, më ka ndodhër mua para më shumë se 5 vite ka, edhe me qënë se i reklamon këto api herbi, janë të shiritat, api herbi, dhe sa shakë ti marëm një atyre, putëm në dyqanë në bletarijen, prizrenë të vonë. Api herbi, janë ato. Janë të dyqanë e afërë. Si plastik, si druj ho. Druj, shirika nga druri. Po, shiko ti qa bënin ata. Kur futëm aty dhe i kërkoj dy qese, unë thot, jo, nuk kam vetëm një. Thëm, vetëm një, e marë një. Shkoj të këtjetra, më thot, jo, e kam vetëm një. Një qese. Dyqam detarije, një qese, api herë, dyqimet filluan. I marë unë, shkoj tjetër në ditë, e marë dhe një, nuk kam vetëm një. Gjithmon një. Vinë Itali i fusë familjes, familja bomba dherë në të pikë. Ku shkoj pas njavësh, bletë e kështilën gjithë mjaltin. Nuk është bletë asë gjikundit. Ta halakati bletën kompletë, po jo, kure kam hapë kosherën, kishte një aromë shumë të keqe, ekstrem të keqe aromë, kur shikoj bletën po është, nuk është asë një mizë, nuk ka asë dhe vdekur po është, në zheme, bletë nuk shqipja asë gjikundi, mjallë ti mbyllur, dhe më thonë, katastrofë. Rojitën, por rojitën komplet, shëqëria. Jo, po, shikoti që ka kështë ndohë, dhe ty. Kam të shpetë e faqe bardë, pra.
Zëri Bujar, u shku më vitë në nui, që thënë. U shku më vitë në nui. Jo, jo, në moment, shumë disa komente që thot njeri mbyti, thot 20 koshere. Komentu se vaja është nga Prizreni, thot mbyti ky medikament mbyti 20 koshere, blet. Ku shkoj unë të gjej po atë qese. Që ku kishtë rënshi ju, e kishtë pastruat gjitha të qesen. Nuk ishte të shkruar asgjë. Ajo që ishte falso. Që kishin prodhuar atje. Sa i tha, po, dikush po prodhon atje. Tash, ndoshta ne bisedojmë këtu, ndoshta dhe mund tjetë. Në thojë zapë thëmë dikush që i prodhon, në shef. Le tje. A qesën tjetër, a qesën tjetër që i kisha marë. Ato, shiritat e drurit, shiritat e drurit ishin tjetër ndryshe. Dhe më thonë me ato vizat e drurit aty. Gjithat ndryshme. Kjo që i kishte, dhe më thonë, të dyja qeset njëta, ato familjet, fatmirësisht i hoqa unë, i pështova, vetëm dy mi mbyti. Mi mbyti se kishte ikë komplet familja. Ato që nuk ishin ikë, mbi gjysma bletëve mungonte. Ajo tjetra që ishte originali, nuk kishte pas efekt kundër varroz, po nuk ishte mbytë. Themi originali. Po kjo tjetra, nga jo më nuk marrën atje, atje, varroan të mbyti? Jo, jo, qarë më mbyti varroan. Të mbyti bletët. Pa jo ishte shumë efekt që se mbasi mbyti bletët, varroan, po që po? Vesore koka se kapuqi. A si ka me tapete edhe varroan s'ka pas ku të shqiet. Nuk ka pas varroan. Me që e të plan atje, atë festimin. Desha nga pyet, po festim. Ape kamera, ndil një. Cili janë festimi, s'lu duhet t'ja lëshoj, unë e së di. Pasha, pasha. Po ku pasha? E ka zonë gjumën, duhet. Jo, sonsh, jo. Nuk është ka shku. Si ka shku, unë e jo, festimin a përshëndetit, a i ka unë. Është jo, prezent, a i është prezent, po ka mëllë, apo ka ikë? Ka ikë, ka ikë, në duhet. Jo, ja, unë janë shohë. E shohë, me emri i del atë, i del. Po. I del ka emri. Zotrinës mirë. Pa urnëm. Cila kulos është momentalisht e kjo? Akacia mbaroi, tani do bëjmë shtektimin në pjesë rrëz malore në Blir dhe Gështenj. Diku me 10 qershor. Përveç Bajramçur tropojës në Alt Gështenj keni edhe dikun tjetër? Jo, se unë jam në Tetovë të Maqedonisë. Më fal. Ha, neve kemi këtë pjesën e rrëz sharit, dhe më thonë nga Globoqica dhe në Gostivare, kemi komplet me Gështenj dhe Blir. Po, këtë di. Edhe këtu. Aty të regoj një ndodhi që më thonë, ndërkohë që isha në Zoom, mira në telefonit, mrapa Dajtit, këtu në Tiron, është mali Dajtit, ka një masiv gështenje. Nuk është në, nuk krasohet me tropojnë apo me malësinë e Shkodrës, po ka gështenje. Edhe, ishte mbledh i gjithë fshati, mos me pranua si bletë. Këtë probleme kemi edhe ne që vitet tërë e kemi probleme. Këto janë lokale, dhe me thonë këto janë organizime lokale që i bëjnë vetë, se nuk është ligjë, dalin veçëm me një shkres të një zyrtari komunal. Jo, këtu në Shqipëri ka dy mënyra që mund të pengosh, flasë ligjërisht, mund të pengosh bletarin, kur ai nuk është i pajisë me certifikat veterinare, për shtektimin e bletëve. S'ka certifikat, nuk duhet shkojnë kullot. Edhe tjetra, që mund të ndalosh kur ajo zonë është, i është bërë studimi, që kjo lloj zone ka kaq pemë dhe përballon kaq bletë. Dhe në momentin që zona popullohet me bletë, nuk mund të pranojmë më bletë, dhe mlidhet një farë komisioni dhe thotë që nuk duhet hynë më bletë në të zonë. Mirë po që të bëhet ky lloj studimi, duhet punojnë dy ministri dhe nuk e di se sa drejtori tjera mrapa që ta studiojnë, a kupton? Rëvis, ne kemi rëzikin anti-duan, nuk lejojt brenda duani, po ti po e pi. Po e pi e burë se që të bëjt presikletit të burë. Tani festimin e kemi me mikrofon. Zim. Urdra. Zim, me mbrema. Me mbrema. Salam aleikum. Me përmende pak më para, aleikum. Ape kamera, ape. E isha duke pushuar dhe do flija gjumë se jam shumë i lodhë, po me gjithë se më nga të smove,
Të hapa mikrofonin dhe të përgjigjem. Mirë bere. Si ke ti thurna të kornizat ajo? Si? Ti thurna të kornizat apo jo, ato në katë parë? Janë duke i thurur me ndimën time, avash avash, po punoj dhe unë dhe bletët. Bravo. Ju po folni diçka për privat që juve që e dini, kështu që neve vetë do ju dëgjojmë. Jo, unë desha ta pyes. Është një çështje në ushtri se gjithmonë gëzimi ka tendencën që kërkon të tjerë t'i ngacmoj deri në kulmin për të për të shprehur. Nëse do të bëri komplet vrerit, nuk kërkon të mësoj diçka si ta lëkoj varon, të qetësoj bletët, po kërkon gjithmonë të më shtetin murat të gjipen, ben ato që ati në uski, ato falsifitetet, ato të rëmi. Jo, jo po e kisha. Mirë, dhe unë nuk i zëmrojëm gëzimit për këta. Të jo, asun ty. Unë nuk po të po shtroj atë, pra ndaj nuk po përgjigje. Zdo njëri po shtronë për vetën, kur ka të përgjigjën të përdori të marrin dorë, për shumë për lozur me trektit, e bleta nuk është punë trektis, dhe duhet jemi të sinqerë. Unë sot duhet a një profesor, i ta, a mund të përgjigjën të përgjigjën me shërbet të qerë, i kukjë dhe tre shërbet. Dhe kështu ta. Nuk gjohesh mirë gëzim, nuk gjohesh pastë. Gëzimi gjithmonë, gëzimi ashtu dëgjohet me Batisa, me Zbatisa, ashtu e ka, ote telefoni e ka problemi në të rjeti, kështu që gjdo natë kështu dëgjohet gëzimi. Mund të ketë të mikrofonin ndoshta. Ta baj shumë do. Jo. O festim. A përjetur të një përjetur. Festim. Urdhro. A për bëni pyetje? Urdhro, bëje. A ishe tim ato video që kishe vendos katin, do më thonë, me kompilet boshe poshtë? Qa fillove lojën e gëzimit ti? Po jo, po kush ishte këshilla e gëzimit? Jo, si se këshilla ime, jo. A ty thash mos u zut për atë punë se... Jo. Kur e pash një video amator aty që të vendosen kornizat e boshe poshtë, do thotë du t'jetë një... Blet një familje leopard për të futë aty. Për ndryshe nuk mundur një gjithë tjetë. Eshte profesori. Unë profesor tjetër o bujar. Nga gabimet mëson, nga gabimet. O bujar, sigurisht nga gabimet mëson. Unë nuk e kisha gabim, unë e kisha prov për të bindur profesorin që këtë nuk bënë. Si shkam ka që kohë që e kundështoj, si shkam ka që kohë që e kundështoj, që këtu ku jam unë, këtu ku jam unë nuk funksionon kati plot. As dy kate, as dy kate. Këtu funksionon vetëm gjysmë kati. Gjysmë kati. Këtu në zonën time vetëm gjysmë kati. Se këtu ka janë tre kullota kryesore, janë tre kullota, fillojnë që në prill, fillojnë të prillit, deri në fund shtatorit. Po nuk funksionon depo e plot. Dhe më thonë me praktik të bletaris, kur ishton kornizat bletës, shumë gjatë panverës, shkohet korniza parmjalt, po len korniza re, po zgjeru familjen. Këtu, ku jam unë, mund të fusë shlirisht kornizën në mes. Po, dhe këtu të unë fut në mes kornizën. Në mes, pa kur far problemi. Asë problem. Vendi, dhe më thonë klima, gjitha e lurë në vetë. Një bletë që është shëndosh, një merë një nukleus të shëndosh, futi ndaj qëta kornizat në mes tyre, edhe përshi dhe në arkë të madhe, ke për dy javë i ke super bletat, e të mbushur komplet gjithë. Po kjo ka të shëndosh, të lesh kornizat, e kisa thjesht të i mbushur mendje, që të arrinim këtu ku arritëm në këtë pikë. Se unë kam një huqë, që unë po së të mbusha mendjen, nuk rrëra. Vetëm të bletarët nuk e arish do të këto. Nuk kam problem me bletarët, unë kam me ata që hiqem specialist bletarë dhe s'kan as bletë.
E, ka dhe t'ilë shumë. Profesor Agimi e tha shumë qartë. Ka një produkt që duan të ashesin të reklamojnë. Profesor Agimi e tha shumë qartë atit. Tha, unë mund t'jap këshilla, po ti du t'jesh ai që të orientohesh në vendi ku je, në kullotën, në gjithë ato. Pa nuk mund ti di gjitha familje tua për shumë. Se unë i bëj një kontrol familjeve, ti cila është e dobët, cila e porë, cila... Ai nuk mund t'i di, tha unë, familje tua. Për ata... Po. Isha prezent kur e tha profesora Gimi këtë. Ky profesor im është kundra profesora Gimit. Ish profesor. E po atër, po ne je për të kuptuar se qanë është. E? Po ne je për të kuptuar se qanë. Po bujo. E ti si thot ky profesor im për ty ama? Për mua, katastrofë. Do njëlesh me ato bletë të atje në ferë, thë. Si më thaj ti e ti si njështë, po nuk da përmend emrin. Po pra. Ajë mbahet, jo mbahet profesor, po ajë doktor, akademike, gjitha mund jeshtë është. I vetë quaj të i gjithë ditur. Po pra, i gjithë ditur. I gjithë ditur ka zbuluar Amerikën si Kristofor Kolombi, po i gjithë ditur e ti kush është? E di kush është. Çdo video që postoj ai kundra gjithmonë. Çdo video kundra gjithmonë. Po aty filloi Ed Gricës se bëre video live te grupi im, se i grupi bletar të sinqertë është grupi im. Po. Edhe filloi. Po live aty filloi po Gricës me mua. Unë për shkak të sigurisë, po për shkak se nuk më pëlqen, kam persona që më thot hiqi ato videot se nuk janë të mira. Domethënë personi anonim paraqitet në Messengerin tim dhe thot ato videot mos i posto më se ne i kemi bletë më të mirë se duat. I thon po çka ke që ka këtu? Mm-hmm. Unë po e postoj çka sikur ndaj bletari i ri që të marr ndaj mësim, sa do pak vogël. Ai thot mos i posto më. Pra më ndoje. Mm-hmm. Se po i pengojnë dikuj. Po zëtri Abdodini. Dhe marë fjollin. Dhe t'ju përshëndes. Me një natë mirë tjetëve. Për arsye se me dërtesat këm qeni dhjodrë. Këm punu të në ditën në vletë. Për t'ju mësmu. Për t'ju do kriju hapsirë. Për shkak se plugët e matë të punëve. Që kam pasat të vletë. Falënderit shumë. Falënderit shumë për kohën që e ndonë së bashku. Jam shumë i njës për të gjithëve. Ju përshëndes në atë në mirë. Dhe gjithë dhe shimin e herëve tjere. Falënderit shumë. Falënderit. Që shtani edhe pse nuk pata mësit e prezentoj këtë farëzyre vetë që të farëvidon. I vend vogën e kam këtu që nuk më përzien antar tjetë familjes. Privat. Në përse ardhën për qiti rruga. Jeni shumë me së ardhën të kune në familje këturë në Fetishtë dhe... Pa tjetër për kismet, veç në lirohen rrugët pakës. Unë për të rishë pjetar, zëtërinë në smirë, pjetarinë kom fillu të dhe të tretë në Shkup të Macedonisë. Hajde për hajë. Këtu kam qenë me dëtyrë, kemi shtektu bletë këtë një herë prej Shkupit Valandovë. Prej Valandovës, kam dohtë periudën e pambullë këtë kemi vendosin Tito Veles, të liqeni i Tito Velesit. Pa. Kemi quë Vladishin Han, kemi quë Stracin, kemi quë Nenga Tetova, por atër ka qeni sigurisht shumë e lartë, nuk ka prej kërkush kosheret, ashtë që shikilon, ashtë të kishit. Kushe tani shumë mbrojtje duhet bëjmë, edhe prej kafshme me 2 kombë, edhe prej kafshme me 4 kombë, kështë që... Jo, për fatë kështë, për fatë një kosh për 4 kombë, nuk kemi farën kullose në fusha, po me qëto me 2 kombë, po na të mëtojnë shumë. A, da, ty. Ne morën mjolten, i morën kornizat, i përgjusmojmë, prapi këtej kornizat, i zbrasta tjera, ju të tërën. Ja, në këtë një mirë kemi ronë. Edhe një shumë falënderit, do të rikëponë, u jarë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, mirë. Natën e mirë. Të ta ndaj edhe një eksperiencë të hidhur
që kur postoja video në bletaria e trojve shqiptare, më shparqitur një person ignorant i klasit parë, 25-6 vjeqar, nga Prishtina, ka dyqan bletarie në Prishtinë, dhe di që... Po tani e tregove komplet e tregove tani. Tash, nuk po tregoj, po tregoj gjestit që e bëri në Messenger që më dërgoj, një shumë të hollave nga 500 euro monedat, klasim, më hodhin tavolinë ato dhe tha, leje bletarin, këtu tha fitohet shumë lek. Themi një 20-30.000 euro, i futin tavolinë atë. Ta shumë të uroj që t'i bësh që jo këto, edhe 10 herë më shumë. Po kjo mënyra e jote, do më thonë, se une kuptova kush e kish fut ata që tregoj kështu. Që të mhedh nga binarët mu. Zymber Bajraktari. Pa emra o rebur. Jo, e përta të da përmendu, saj ka folë zi ma zi për mu. Unë nuk folë da kesh, vete përmenda emrin. Replika e mund të përqitit kurdo. Që si këmë bo diqka keq, a i mund ma thot se ke pengu me këta, po ma... Bujar më jemë një si e ke? Ramadani. Pa ti e bujar Ramadani, a? Kushiri. A, kushiri. Jo, më jemi në Facebook, ma ti jemi asit të ndjeki, po nuk e këmë ditë që... Jo, bujar Ramadani, jam nga boja rëthin në përgjene. Ka 21 vite që jam këtu në Itali, për ndryshe jam nga Opoja, kush ka qenë në Prizrenë, rrëthinër në Prizrenit, 1100 metrë lartësimi detare, në kufi me tetovën, me kuksin. Këndej ka brodi, ka dragashi. Po. Këtu, dhe më thonë, bletaria në Itali, në krasim atë që kam pas, dhe më thonë, me karnika në 1100 metrë lartësimi detare, si... Ti to ka me qilën. Farsisht edhe prej terenit. Terenit, tu jam, ku jam unë, do thët, ka pas ras që edhe nëndë orë, kam vjel mjaltë unë, nëndë orë. Po, bregletare. E, dera, po, du të mësosh se si të reagosh me mjaltin edrës, do më thëmë... Edra kristalizohet shpet. Edra kristalizohet shpet. Italianit i hedhen edhe shurup në atë kohë, që mos kristalizohet gjatë dimri, do më thëmë se po nuk u hodhë shurup, ajo e mbyt bletën, do më thëmë se nuk kam mundësi që ta... Ka raste që jebë dhe këti... Ta tretë. Ka raste që jebë dhe këti bujarë, e disi pot. Po mbej që është kokris sheqiri e pa blume. Pa jo është e mbyllë me njëherë, dhe më thonë, kam pas rast unë, kam pas rast që kam dërgu, dhe më thonë, depozitën për ta pasru, sa por kam zjerë, kur kam ikë se nuk kam mund që të shkoj të heqë, prapë, kur kam shkuar pas 2 ditësh, morë të heqë depozitën, nuk në ishte ajo, ishte komplet e mbyllë. Unë kam dërgu për ta pasru, bleta kështë e mush prapë. E ka rifilu. Dhe më thonë, se ajo nuk pret që të avullot ujë edhe, është mjalti gatshëm, dhe më thonë, edra e vetëm e futë dhe mbyllë. Edera është aji urthi që në gjithët në përpemë më nësë një. Po, jep shumë mjaltë e. Po, e gjithës. Zdi, kacavjersi e përdori shumë emra. Po, kacavjersi. Por të përthyrë Shqipë, këto i bjerë kacavjersi, në për mure të shtëpive... Kropla, më varësish faremnin prej teritorit. Po, bletet e vizitojnë shumë ata. Nga 5 mështatori, mas 5 mështatori që lëtë nga ne. Do më thonë, ajo jep mjaltë në varë gjithmonë për klimës, e ka vit që asë nuk e vizitojnë fare. Luzion, për nuk e vizitojnë fare. Dhe më thonë, gjitha me lakështi, me gjitha, kër i kryon kushtet, bleta thua ti, ke gjitha kësheret atje. Po përshie që ka bujar është super, e? Po, aty nga jo përdhonë në lejlacet për dhimbje fytit. Dhe më thonë për lëringë. Helix, e me shkëndësor, po. Edhe Helix, ti për të apërdorës atë mjallë kështonë, dhe më thonë, nuk e nevojë të shkosh në farmacit të bleshi lashe, ke aty. Me bo me shqip në Shqipëri atë, gjunë me kavanoz kokës. Kur? Kur është mjallë ki? Kur të kristalizoj them? Jo, unë kam klient nga Shqipëria, që janë të regu tash, marën mjallë që të dërgën Shqipëri. 10 kavanoz, 15 kavanoz, të mund janë të regu. Po kërë ka provun, fillin me edheran, nuk blinë të pëstaj. Atër, më dhëtë mua, kemi mjallë tjetër saj,
Nuk ishte përdorur. Kem mjalt. Kem mjalt. Ja kem mjalt. Edhe i dhash unë për shembull akacien, i dhash blinin, se bligemi më shumë se akacie këtu. Në zonë ku jam unë, dhe të komunëm ato projekte veta bën bjellje blinit gjithandaj. Edhe aty, do më thonë, ankohen këta të makineve që i fusin poshtë, drunive që të bën qik, se bën vapë shumë, edhe ato thot jashtëqitja bletës. Në fakt nuk është jashtëqitja bletës, po hecë futi anko këti... No, është sekretim i asaj, po nuk e lave makinën brenda 24 orëve, duhet të qesh në polir atje të auto... Po, e mo hecë thua e ati, se mos e fut makinën poshtë dhe. Se dhe bletët, kur shohën ato nga, dhe dhe që ta vizitoj lullë tjetër, ajo shohët poshtë një, se rëndohet. Dhe dhe shef bletën se shkon gjerë në tokë, pasaj ngrijet. Edhe ato kur, shkaku i peshës. Kur gjerë makinës si, pra e thët, kjo po mësulmon makinën, thët mo. Po të se nuk ka një urije, nuk ka... Atë me mirë. Jo, do përshëndetim krejt, mo se mbarum, mo profesori shkoj, na imi shkoj, tash për të përshëndetim, se nuk kemi dhe një ide ma të... Ju përshëndes, natën e mirë. Natën e mirë, natën e mirë. Natën e mirë, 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 natën e mirë.